Kështu që u detyruat drejt Italisë. Drejt Italisë, mbasi u mundova të gjej punë në Durrës, në të gjitha detime dhe në punë të pamenduar atëherë, sepse gjithë që kishe diplomë, kishte vendin e punës të siguruar nga shteti atëherë. Ndërsa unë diplomua në Korrik të 91-shit, ishim brezi i parë i të diplomuarve, kuadrove, që nuk jo dha mundësia të punonin, nuk ishin emrim nga shteti. Po, ishte tamam, ishit fix në një kohë tjetër, në një kohë që befas shteti nuk mendon të më për asgjë dhe të gjithë mendonin për vete. Dhe ajo që të gjithë mendon për vete është të linë Shqiprin dhe ju i përkisni këti brezi që e la Shqiprin sepse në Shqipri nuk po mere vesh shfarë ndofte. Tërko, ishte e letë në Itali? Apo duke qënë se pashtë ishte qameti, Italia ishte lule? Nga pa nuk ishte e letë të leje Shqiprin, sepse mund të ikja nga Shqipria që në ndete njështin, se ishin hapur ambasada në 90-ën, pilua në lëvizje studentore në 10-or, edhe u hapo në tragetet me i fjarë porti i Durësit, burimi që konte nga taratës e palatit të anije që mbushin Shqiptot e ikni nga Durësit, dhe në nukri që të mendim të lenim Shqiprin, ne donim të rinim në Shqipri, pranda unë u loda 4 vite të gjeja. Por e pam që ishte e pa mundur, vendosa të iki unë, se burim ishte ushtarak, nuk mund të emigrante në mënyrë jo ligjore, ashtu si iku shumice e shqiptarve në Italia, po në shtetet ndryshme të botës, vendosa të iki unë se kisha një pjesë të familjes time, ndërko që kështë iku nga 91-shi e pas të emera. E letë nuk ishte, sepse gja, mënyra si shpo, është duke më qërin e lishme, kuptohet që është të pështirë, sepse nuk ishe pregatitur ne për një jetë të tjilë të palishme. Po, qëfar bënit ju të kjo jeta e palishme në Itali? Qëfar punë e bënit? Atëhere, duke që se zona ku shkova unë, ku ishte vlajim, ki ku në thejnishin, ishte zonë turistike, punët në sektorin e kateringut të restoracionës, në punët e fshita, që nuk të kapte kontroli, pra punonim në guzhin. Unë kam filluar të punojnë gjimës guzhinjere, lava pjati, lodajit me diplom në Shqipëri, edhe filluar të bojt pjatalarse në Itali, sepse ishim punët e fshita, dhe i sa doli ligji sanatorje, që uajnë Itali, që mund të bëshë me dokumenta, dhe unë aplikova në fund të 95-ës dhe mora të drejtën ligjore, këto në Itali për mesë.